أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Me të vërtet falënderimi i takon vetëm Allahu subhanahu wa ta'ala. Atë e falenderojmë dhe vetëm prej ti falje dhe ndihmë kërkojmë. Atë të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e ka udhëzuar nuk ka se kush ta humb. E atë që Allahu e ka humbur nuk ka se kush ta udhëzoj. Dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu i vetmi dhe pashok është ai që meriton adhurimin. Se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut azza wa jalla. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. O ju të cilët keni besuar, friksohuni Allahut një frikë të vërtet dhe mos bisni vetëm se duke qenë musliman. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا ويونيرز Friksohuni Allahut, krijuesit tuaj, i cili ju ka krijuar ju me një vetvete e vetme, Ademi alayhi salam. Dhe prej ti krijoi bashkëshortën e tij Hawa, dhe prej atyre të dyve krijoi shumë burra e gra. Friksohuni Allahut me emrin e të cilit ju përbetoheni dhe ruani lidhjet tuaja parafisnore. Se me të vërtet Allahu është mbi miqyrës. Gjithashtu thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ja ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu فَقَدْ فَاسَ فَوْزًا عَظِيمًا. O ju të cilët keni besuar, friksohuni Allahut dhe flisni fjalë të drejta. Ju amundësoni ju Allahu i lartësuar të veproni vepra të mira. E kush i bindet Allahut dhe të dërguarit të tij, më të vërtetë që ka fituar një fitore të madhe. Amma ba'du. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي
هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Fjala më mirë është fjala e Allahut Azza wa Jall. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë risit në fe. Çdo risi është bidat dhe çdo bidat është humbje dhe çdo humbje është në zjarr. Në këtë hytbe, insha Allahu Teala, qëndrojmë me një hadith të cilin e transmeton Imam Muslimi në sahihun e tij. Dhe me shtesa në transmetime të tjera, të cilat kanë ardhur në libra të tjerë të hadithit, si dhe sahih ibn Hibban, Shtesa dhe i gjithë teksti i hadithit që do të dëgjoni është i saktë dhe nga dietarët që i cilësoj këto shtesa të sakta është Shejhu ألألباني rahimahullah. Shejhu ألألباني rahimahullah. Hadithi është tek Sahih Muslim, pjesa e parë e tij. Dhe pasi të vazhdojmë të kështesat në transmitim, do t'i theksojmë se janë jashtë sahih muslim, por të gjitha janë të sakta. Roa muslimon fi sahihi, transmiton imam muslimi në libin e ti të sakt, anë thëllbane, radiallahu ta'ala anhu wa arda, kala Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallam, thëllbani, Tregon se Rasuli alayhi salatu wa salam ka thënë E kemi zgjedhur këtë hadith Ta lexojmë Me ndonjë shpjegim të shkurtër Që t'i japim përgjigje të gjithë atyre pseve Që qarkullojnë në mendjen e njerëzve Ka përgjigje Për shumë pse Ka përgjësime dhe ka sildje. Shumë njerës kanë shumë pse. Në të hadith gjenë përgjigje. Ka njerës që janë të dëshpëruar. Në të hadith gjenë sildje. Prandaj është në rëndësi të përqendrohemi dhe të dëgjojmë Këto fjalë të mrekullueshme të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa, i cili nuk flet nga vetvetja e tij, por çdo gjë të cilën ai e thot, in huwa illa wahyun yuha, është shpallje nga Allahu subhanahu wa taala. Thawbani radiallahu taala anhu arda, tregon Se Rasulli alayhi salatu wa salam ka thënë, hadithin do ta lexojmë fjali i fjali, për shkak nëse do ta lexojmë nga fillimi deri në fund, vështirë që t'i lidhim kuptimet pra njëra me tjetër. Inna Allaha sawa'a li al-ardha, ra'aytu masharikaha wa magharibaha. Rasulli alayhi salatu wa salam thotë, Allahu Më bashkoj mua tokën, jam blodhi. Asgjë nuk është e vështirë për Allahun subhanahu wa taala. Ja kam bledhur tokën. E ka parë Rasuli alayhi salatu wa salam siç pa Beitul Maqdis. Kur përmirësuan Qureshit se nuk e qen në Beitul Maqdis më natës, ata nuk diskutuan për pjesën tjetër të Mi'rajit. Ata e shikonin të pamundur Isra'n në Beitul Maqdis. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala jo paraqiti dhe e pa dhe ja cilësoj atyre
ashtu si që ishte, sepse e shihte. Dhe Allah vasë se o gjelë i ka bashkuar tokën të gjithë. Me shari ka hama me bari bëha, lindje dhe saj dhe përëndime dhe saj. I ka parë për Nabi Alehi Sërat për Sëram, se qëfar do të ketë në to. Lindje dhe përëndime dhe kam bjetër Allah asë o gjelë i ka parë. Se Allah subhanahu wa ta'ala kupton për diçka të bëhet, i thot asaj, bëhu dhe jo bëhet. Wa inna ummeti se jeblughu mulkuha ma zuje li minha. Dhe ummeti im do t'i shtrihet mbretëria, sundimi ti, atje ku më është treguar mua dhe më është mbledhur ato. Me sharika ha, me gharibe ha. Do të arrijë mbretëria islame, sundimi islam, khilafeti islam, pushteti islam, të gjykohet me ligjin e Allahut subhanahu wa ta'ala, ma zuje li minha. Ajo pjesë më është mbledhur, më është treguar nga lindjet dhe perëndimet e tokës, atë do ta gjykojmë muslimanët me ligjin e Allahut subhanahu wa ta'ala. وأعطيت الكنزين الأحمر والأبيض. Dhe me janë dhënë dy thesare. Me janë dhënë dy thesare. El ahmara wal abyada. I kuqi dhe i bardhi. Dietarët e hadithit të gjithë, të cilët e kanë shpjeguar këtë hadith dhe këtë pjesë, e kanë cilësuar se bëhet fjalë për pasurinë e Kajserit dhe Kisrës. Dy perëndorit më të mëdha, romake dhe perse. Thesaret e tyre, Rasuli alayhi salatu wa salam, shumë kohë para se të ndodhin, gjë e cila ka ndodhur në khilafetin e Umerit radhiyallahu ta'ala anhu warda, në ka të reguar Rasuli sallallahu alaihi wasallam se kjo gjë do të ndodhi. O uatitu l'kenzeni, më është dhënë mua, me janë dhënë mua dy thesare, i kuqi dhe i bardhi. Perandoria romake njëheshe me posedim të madh të floririt, el ahmar, thesari i kuqi. Dhe kjo është kuptimi i thesarit kuq. Walapja, prandoria persiane, njiheshe sa jo madhe margaritar dhe sermi. Dhe kjo është, thesari i bardhë. Ma dhe në një hadith tjetër të sakt, Rasuli alayhi salatu wa salam ka thërë, letun papu, kunu zuhuma, letun papanne, kunu zuhuma, se birillahi do të shpenzohen thesaret e këtyre dy përëndorive fi se birillahi dhe janë shpenzuar fi se birillahi. Këto ishin dy përëndorit më të fuqishme në atë kohë, ndoshta edhe në të kohë. Letun papan në konuzuhuna fi se birillahi, do të shpenzohen dy thesaret e këtyre dy përëndorive fise bilillah. Wa inni sa'altu rabbi an la yuhlika ummati bi zalatin 'amma. Dhe unë luta Zotit tim, mos ta shkatëroj ummetin tim me një thatësirë përfshirëse. Bi zalatin 'amma, me një thatësirë përfshirëse, sepse thatësira ndodh në një pjesë të vendit, pasaj në një pjesë tjetër, por një thatësirë përfshirëse e gjithë shoqërisë islame, gjithë shtetit islam, kjo nuk është thatësirë, por është hedak, është shkatërim. Dhe Rasuli alayhi salatu wa salam i mrekosur për ummetin e tij, i lutet Allahu subhanahu wa ta'ala që mos ta shkatërroj ummetin islam
me një thatësirë gjithë përfshirëse. Wa an la yusallita alayhim aduwan min siwa anfusihim fayastabiha baydatuhum. Gjithashtu luta Zotit tim, kështu thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mos bëj që të ketë pushtet e dhunë e t'i poshtroj besimtarët një armik aduën, e nda ju sëllit, dhe alejhim aduën, mos bëjnë pita një armik, djetarët dhe dhe e i e në kufar, pra jo besimtarët, të jenë bi muslimanët, e t'i sundojnë ata, e t'i poshtroj, e nda ju sëllit, dhe alejhim aduën, min siwa e në muzihin, dhe më pas të shpikuar, pra jo nga ata, pra nga jo besimtarët. Fejestebiha bejdo të hum. Dhe e ka krasuar që ta shkatëroj, ta ndaj, vezën e tyre. Kjo është shprehen e gjuhën rabë. Pra të tot, forcën e tyre, pushtetin e tyre, gjematin e tyre, ta ndaj, ta coptoj atë. Sepse armiku, i cili është armiki Allahu subhanahu wa ta'ala dhe armiki besimtarve, a i është pa mëshirëshëm. Nuk ka mëshirë për besimtare, asë të madhin e asë të vogën për tyre. Fejes të bihu me i patehëm. Atëherë qëfar bënë? A i e të bënë bazën, origjinën, forcën, gjematin, fuqin që ata ka. Që të shkatarohet dhe mos të genë eksistencë. Fejës të biha me i bëtër. Wa inna Rabbi i kale, ja Muhammed. Dhe Zotë i më tha, o Muhammed, i dhe kadajtu kadajn, fe inna mu la ju eddu. O Muhammed, nëse unë gjykoj, caktoj, që të jetë këdër, diçka aja nuk këthehet. Qadirë Allahu subhanahu wa ta'ala, imma an yakuna mubramen au muallaka, pra ose të jetë qadirë i caktuar se kjo do të ndodhë dhe nuk ka ndryshje në ndodhin apo mos ndodhin e saj, ose të jetë qadirë i lidhur me diçka e cila nëse ndodhë ndodhë ajo tjetra e cila është lidhur me të. Ya Muhammad in idha qadaytu qada'an fa innahu la yurad. O Muhammad, nëse kam caktuar diçka, ajo nuk kthehet. Wa inni a'taytuka li ummatika alla uhlikahum bi sanatin 'amma. Unë të kam dhënë ty për umetin tënd që ata mos të shkatërrojnë një thatësir gjithë përfshirëse. Pra atë që Rasul alayhi salatu wasalam siç na tregoi më lart, e Allah subhanahu wa ta'ala ja përnohë. Mos t'i shkatëroj ata me një thatësirë që të përfshirëse. Wa Allahu sallita alejhim aduën min siwa anfusihim fejes të biha bejdatuhum. Walau gjumja men bi aktariha. Dhe të kam dhërë që mos t'i japë pushtet armiqve të dyre, pra nga jo besimtarët, i cili të coptoj forcën e tyre, gjematin e tyre, bazën e tyre, shoqërinë e tyre, pra ti coptoj e ti dëmtoj, walau gjumja men bi aktariha. Edhe nëse do të mbinën të gjithë, nga të që tjerë, nga lindja, ta kam dhërët. O kale men bejnë aftariha. Ose, dyshon të rasëtur se hadithit, men bejnë aftariha. Pra qka në të qitë anët. Hatta, nuk bërën të një. Hatta, je ku në bagdum, ju hriku bagën, u e jespi bagdum bagdo. Deri sa, të thot, është e lirë. Deri sa, ose për deri sa ata nuk
shkatarojnë e vrasin njëri tjetrin, wa yasbi ba'duhum ba'da. Dhe të robrojnë, dhe të robrojnë njëri tjetrin, si të shohin që i meren musliman dhe bashkëshortet e tyre, dhe shiten bidhemenin pasin, e që nuk ka qmin, e që është mëkat shumë i madhë, si për të kenë shkatëruar çdo gjë mbi tokë, e t'ja marrin bashkëshortet e muslimanit, ropresh, me pretendimin se është murtet, kalem fenë, me pretendimin se kjo nuk është për ne, dhe ta shesi më pas, dhe bashkëshortin ta vrasin. E kështu, ka ndodhur, fejes të biha pejda të unë. Atëhere vjen ajo, që është lidhur me kusht, se Allah azza wa jalla i premtoi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që nuk do të kenë jo besimtarë pushtet ndaj besimtarëve, e t'i lunojnë, apo t'i poshtrojnë, apo t'i ndëshkojnë, e t'i përçajnë, e të shkatërojnë bazën dhe forcën e tyre, vetëm nëse ata do të vrasin njëri tjetrin, latër që u bahti kufarën, jetë dhëri bu bahtu kumri ka të bahtë, po su bani pas me kufarë, t'i godis një qafën njëri tjetrit, dhe këta pikrisht po qafën njëri tjetrit i godasin. Rasulli alayhi salatu wasalam ndalon këto bëjnë mua ata që kanë ndaluar pejgamberi alayhi salatu wasalam. Ozu ktheni pas me kufar. Këtu është parim se kjo vepër është krim i madh. I godisni qafat njëri tjetrit. Jam do li bu ba'du këmë li ka për ba'du. Kluftoni njëri tjetërin, të vrisni njëri tjetërin. Wa jeski ba'du në ba'da. Dhe ti marim sklemur e ropër lute, besimtarët njëri tjetërin. Subhanë. Dhe i tu ishte trasvetimi ma mosin. Më pas janë shtesa të ardhura në trasvetimet të tjera të sartë. Dhe gjoni këtë hadithë. Nëse do të ishte e thjesht për një xhamat në gjuhën arabe e ta kuptonte këtë hadith pa shpjegim, do të ishte si një hytbe e domosdoshme e mjaftueshme për çka ne përjetojmë sot. E s'ka se si mos jetë e tillë kur është fjala e Rasulit sallallahu alaihi wasallam. Vazhdon shtesa në trasmetim, o inëma e khafu ala umeti el e imet el mutillin, kam frik në umetin tim, ata prijes të cilët janë të humbur, mutillin, humbit të tjere, prijes në dje, dhe prijes në pushtet, si do që tjetë, el e imet el mutillin, të cilët, për cilët Rasulli alaihi salatu wasalam në ka tërkuar, se do të ketë njerëz të cilët do t'i humbin të tjerët, do të flasin me patituri, njerëz do t'i pyesin ata do të përgjigjen me patituri, do të humbin vetë dhe t'i humbin të tjerët. Wa idha waqa'a 'alayhim as-sayf lam yurfa' ila yawm al-qiyamah. Nëse do të bi ummetin pra Islam shpata, nuk do të ngrehet deri ditën e gjykimit. Çfarë kuptimi ka? Nëse do të bini në mesin e tyre shpata, nuk do të ngrehet deri ditën e gjykimit. Shpatara me vrasjen e Uthmanit radhiyallahu ta'ala anhu warda. E vran vallimorët. E vran zullumqarët të devijuarit, duke menduar se veprojnë mirë. Duke me nduar se më mbronin fene Allahu dhe se ata ishin të sinqerë, dhulmën u arduana, pa drejtësisht dhe armisisht e vranë Uthmani radiallahu ta'ala
yurfa ila yawmil qiyamah. E shpata, nëse do të bijë në mesin e tyre, nuk do të ngrehet deri ditën e gjykimit. Dhe vazhdon kjo shpatë të ekzistojë në mesin e muslimanëve. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allahu nuk e ndryshon një popull derisa ai popull të ndryshojë gjendjen e tij. Armiqtë e Allahut, nëse sundojnë besimtarët e i dhunojnë ata, jo se janë ata të fortë, por se janë besimtarët e dobët. Ta marrin këtë hadith besimtarët, ta vendosin program në jetën e tij, ta marrin zgjidhjen, merr përgjigjen e pses dhe merr zgjidhjen për të ardhmen. Asnjëherë nuk është vonë të kthehesh tek feja Allahu subhanahu wa ta'ala. Wala taqumu as-sa'atu hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikin وحتى تعبد وحتى تعبد فئام من امه الاوثان. Nuk do të bëhet kiameti, nuk do të vi çasti i fundit në këtë jetë derisa një pjesë nga umeti im të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam yelhaq bil mushrikin, do të bashkohet me mushrikinën. Një pjesë nga umeti islam të bashkohet me mushrikinën. Këtu kanë përgjigje ata që kërkojnë të i bashkojnë muslimanët në sido që tjenë. Muslimanët nuk mund bashkojnë në sido që tjenë. Muslimanët bashkojnë me fjallën e Allah, me sunetin e Rasulit sallallahu alaihi wasallam. Wa hatta ta'bu dhe fi amën min ummeti e të uthan. E nuk bëhet kiameti deri sa të adhrojnë grupe njerëz që ummeti im idhuj. Të adhrojnë idhuj. Pra ata do të thonë që jemi umeti islam, do të adhurojmë idhujt. Kjo ka ndodhur dhe ndodh dhe vazhdon të ndodhë. Njerëz që predikojnë islamin dhe pretendojnë se janë krerë në shoqërinë islame, i bëjnë për hajër idhujve që adhurohen përveç Allahut subhanahu wa ta'ala. Këto janë adhurues të vërtet të idhujve. Dhe ka ndodhur ajo që Rasuli alayhi salatu wassalam na ka treguar. Se do të ndodhi pra shirku, idhujtaria. Shirku është mëkati më i madh. Shirku është idhujtaria, të adhurosh diçka tjetër përveç Allahut subhanahu wa taala. Ka parëruar Rasuli alayhi salatu wassalam se shirku do të ndodhi në umetin islam. Do ndodhi nga ata njerëz që pretendojnë islamin. E do të bashkohen prej muslimanëve grupe me mushrikinë duke pretenduar se janë dhe vazhdojnë të jenë muslimanë. Elhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Vazhdon hadithi në të zinë Rasulë alaihi salatu wa salam më thot: Wa innahu se jekunu fi ummeti kathabune thelathun kullum jesru mu anahu nebijun wa ana khatamu nebijine la nebije bar. Do të ketë në umetin tim gënjështar 30, pra 30 gënjështar. Pra një numër i madh, mashtruesish, gënjeshtarësh, kulluhum yes'u annahu nabi. Të gjithë do pretendojnë se janë pejgamber. Shikoni, do të ketë fitnë të mëdha. Njerëzit nuk duhet të pushojnë nga kërkimi i vërtetës. Rasuli alayhi salatu wa salam na e ka qartësuar të vërtetën. Na ka lënë në fe të qartë, të pastër. Çdo kush i cili devion se kërkon dhe vijimin dhe ka hequr dorë nga kërkimi i vërtetës. E vërteta është e lehtë dhe e mundshme për çdo njeri, duke qëndruar në fjalën e Allahut
subhanahu wa ta'ala dhe në sunetin e rasulit sallallahu alaihi wa sallam. Wa innahu se jakunu fi ummetika dhabuna thalafuna kulluhum jes'u anahu nabiyun wa ana khatamun nabiyina la nabiyya ba'di. Do të ketë në ummetin tim 30 gënjeshtarë. Të gjitha ta do të pretendojnë se janë pejgamber. Unë, thotë Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam, jam vula e pejgamberve, nuk ka pejgamber pas meje. I dërguari i fundit e Allahu është Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam. Dhe pjesa e fundit në këtë hadith është fjala Rasulit alaihi sallatu wa sallam, e cila dëshmon qartë, tregon qartë se e vërteta ka qenë, do t'jetë dhe do të vazhdoj të jetë eksistente dhe e mundshme dhe e ndihmuar nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Wala tazalu ta'ifatun min ummati 'ala al-haqqi mansura la yadurruhum man khadalahum hatta ya'ti amrullah. Do të vazhdoj një grup Muhamedi nga ummeti i tij Muhamedi sallallahu alaihi wasallam 'ala al-haqqi mansura. Do të qëndrojnë në hak. Është e ndihmuar nga Allahu subhanahu wa ta'ala, la yadurruhum man khadalahum. U kipën dëm atyre askush nga ata që përpiqen t'i lejnë në banë, që heqin dorë nga ndihma atyre. Askush nuk i bën dëm atyre. La yadurruhum man khadalahum hatta yati amrullah. Derisa të vijë çështja e Allahu subhanahu wa ta'ala, urdhë e Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe dietarët e hadithit i kanë shpjeguar para të erën e cila të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala e ka caktuar që merr shpirtat e besimtarëve pra deri në çastin e fundit të ekzistencës së besimtarëve, njerëzve të mirë në këtë tokë. Ka një grup i shpëtuar, ka një palë të ndihmuar, e cila është në të vërtetën, e thjesht është kjo e vërtet, e lehtë për të kuptuar dhe e thjesht për të zbatuar, por qëndruar në rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ky hadith meriton shpjegim më të gjatë, por për shkak se jemi në Hytbe, mjaftohemi me kaq sa ta, se në të ka mrekulli, lajme, të cilat kanë ndodhur dhe vazhdojnë të ndodhin, të cilat ai ka treguar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, lajme të cilat dëshmojnë qartë për profecinë e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nëse këto fjalë janë të sinqerta, të pastra, të vërteta, sepse janë shpallje nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe në këtë hadith ka zgjidhje për rrugën që duhet të ndjeki besimtari në kohën e fitnave. Dhe se nuk duhet të friksohet, dhe se nuk duhet të humbasi shpresën nga ndihma e Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe nuk duhet të rrëzohet realiteti, por të zgjidhi çështjen duke marrë zgjedhjen e rënd në këtë hadith dhe në hadithe të tjera të ngjashme me këtë hadith. E lutim Allahun subhanahu wa ta'ala të na bëjë nga ata të cilët kur dëgjojnë fjalën ndjekin më të mirë. Wa aqimis salat.